Tedi Cara këtë sezon është kthyer në një nga futbollistët më të mirë të Partizanit. Ai ka patur një rol kryesor në fitoret e të kuqve, duke spikatur me lojën e tij në fushën e blerë dhe duke vendosur çdo kundërshtar në vështirësi. Performanca e tira edhe në sytë e ishtra njerit të kombëtares shqiptare direja, dhe Cara veshi edhe fanelën e kuqezinjve. Madje, ai u zgjodhe dhe futbollisti më i mirë i muajit dhjetor nga Oversport. Por çdo kush në futboll ka edhe ulje ngritje. Në ndeshjet e fundit, Cara nuk ka qenë në ditët e tij më të mira, një situatë që u reflektua edhe në lojën edhe në rezultatet e demave të kuq. Trajneri Kolela vendosi që ta lërë në stol lojtarin dhe madje diçka të tillë bëri edhe në derbi. Kush nuk luan e nuk i natoset nuk është futbollist. Ndaj nëse lojtari natoset e hy në fush, si Cara Hoti e Mensa janë të mirë pritur, se kjo do të thotë se po bëhemi skuadër. Kjo ishte deklarata e italianit kur u pyet në Tibo gol për Carën. Gjithsesi këtij të fundit i mjaftoi vetëm një minutë në fush për të shënuar dhe për të dyfishuar rezultatin. U fut në minutën e 79 dhe në të 80-ën e dërgoi topin në rjet, duke u treguar dinake duke përfituar nga një gabim i Bejraçes me bekajn. Cara donte t'i tregonte të gjithëve se meriton ende një vend titullarit e skuadra kryeqytetase, dhe ndoshta ky gol në derbi e zgjoi sulmuesin që në vazhdim të rikthehet përsëri te Cara, që bën spektakël me Partizanin e tij.